Mirëmbrëmje shikues të nderuar të televizionit të shtatë, ky është emisioni Pressing. Partit opozitare duket që po përgatiten për zgjedhjet të jashtëzakonshme, së shpejti. Në fakt këtë investimi aktual i partive opozitare që zgjedhjet basë mund të mbohen para verës këtij viti, duke ndërlidhur edhe me atë pra që zgjedhjet amerikane e ku administrata aktuale e Biden synon pra që të përmbyllë çështjet sidomos që lidhen me dialogun me asociacionin në Kosovë. Në këtë prizëm mund të shihet edhe vizita e O'Brien në Shkup, prapë që synon pra të jap garancitë e nevojshme për përmbylljen në këtë vit të këtë atyre çështjeve që ndërlidhen me marrëveshjen e Brukselit respektivisht të Ohrit. Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës dhe Nisma tashmë kanë bërë një lëvizje duke u bashkuar si dy subjekte, pra në një list, po themi kur të bëhen zgjedhje në një listë zgjedhore, që si pas tyre, synon pra t'i mbledh njerëzit e pak naqur me qeverinë aktuale të Albin Kurtit. LDK-ja në anën tjetër, po synon të mbaj një qëndrim të qartë, kundër Kurtit e kundër krejt asaj që ndërlidhet, ose lën shijen e një pani të ri, si që është lidhja mes AK-s dhe Nismës. Në anën tjetër, PDK-ja ka plot zhvillime brenda saj, cilat ende nuk janë shfaqur publikisht, po që ndërlidhen me një përpjekje për të mbajtur një kuvend të jashtëzakonshme të një grupi, pra që synon ose që është kundër Memlik Krasniqit, dhe në anën tjetër, Krasniqi i cili pra mendon ose synon që ta gjej një formulë tjetër e cila do t'i përbashkon të dyja palët, pra të gjitha rrymat mbrana PDK-s, ndoshta do të ishte ajo zgjedhja e një kandidati tjetër për kryeministë. Do diskutojmë sonte për opozitën e sotshme, me theks veçan tri, po themi, nëse mund t'i quajmë tri bloqe tashmë të opozitës, PDK, LDK, AK, Nisma, në anën tjetër. Kam ftuar Dukagjin Goroni, mirëmbrëmje, Duk, mirë se erdhe. Mirëmbrëmje, faleminderit. Lirim Latifi, profesor mirëmbrëmje, mirë se erdhe. Aktivisti Shkëzën Gashi, mirëmbrëmje, zënë mirë se erdhe. Profesori Sadrian Mabaj, mirëmbrëmje, mirë se erdhe. Mirëmbrëmje. Zënë, që të do kjo levizja e AK-s dhe Nismës, ju ma herët keni deklaru këtë disa herë sa arset ka ardhë mundësia që... Më ka dalë parashikimin. Që nuk e kalen pragur. Nuk e kalen pragur. Po çfarë si përpjekje jo vetëm ma vërtetoj, domethënë që ky koalicion ma vërtetoj parashikimin që AK-ja se kalon pragun. Edhe për çfarë arsye ka bëu koalicionin me Nismën, po prap nuk jam i sigurt që kalojnë pragun. As të dyja të bashkë. Po, nuk mund me kalu bashkë, më e kam problem. Po, sa atë çu shosh në politik, harxhohesh, e ke kry kur nuk e lën politikën, të lën politika aty. Këta dy, si duket nuk e kanë kuptuar që politika i kalon. Edhe se kanë marrë mesazhin e 14 shkurtit vitit 2021, tash e marrin në shkurt të vitit 2025, kur marrin zgjedhjet. Kur duhet me u marrin zgjedhjet, se nështë a marrin edhe marrët, po unë jem shumë i bindëm që nuk ka zgjedhje këtë vetë. Edhe e marrin mesajin për herë dytë, po bombakis e marrin asat herë. Si ku që shpëndodhe dhe me PDK-n. Që unë jem shpirt opozitar. Unë 20 vjetë veç kundërshtu gjithë. Edhe tash unë e du opozitën ma shumë se sa... Po, jo që të pozitë, unë du mu reformu kjo, edhe mu më dhemë shumë që s'pa reformohen këtë subjekte politike. Do me thonë, AK, Nisma e dëshmu, përsh ata unë e veqëj LDK-n këtë dhe më pëlqenë shumë që të shkretit jenë munu me bo një reformë. Nështë ta nuk është ajo që ka i duhet LDK-së dhe Kosovës për rjedhoj, po jenë munu. Edhe unë që shë kom thonë edhe maherët e kom pa reformën që ka prunë kryet LDK-së njerë që nuk jenë identifiku me qeverisjet e nëpërpare. Në basa saj që si flisni jo, prap nuk duket që kena i mendim për mu reformu AK-ja Nisma, për shumë. Ja, unë e kom pritë shumë, unë e kom dash në shta, jo se e kom ti që se bënë këj, po unë kom pritë që këj mas kryetari Haradinaj, kryetari Aliancës, mas rezultatit e 14 shkurtit, tërhiqet për politikës, se ato e marri njerës tjerë në shta kryetari Gjakovës, për shumë, se dikush tjetës, se dikush mundet me kona aty kandidat potencial për me drejtu AK-n. Nisa e kom pritë edhe prej PDK-s që reformon, nuk është reform, kjo nuk mund është me erzu Albin Kurtin me njerës që i kanë shërby qeverisjeve para prake. Këta nuk e kanë marë mesajin e 14 shkurtit viti 2021. Këta menojnë që i kanë dodhë incident të kone. Këj ka marë 50.2% se u kone incident. Shëka, këtë vitin që ka shku vitin 2021, unë kom qenë në disa vende. Kom qenë në Suedi, kom qenë në Gjermani, kom qenë në Austrikë, dhe kom taku plët njerës. Jo veç tuj, po kom taku shqiptarë. Edhe janë shumë të pak naqën me këtë qeverisje, me qeverisje në Albin Kurtit.
krit njerëz normal që unit ako e që i një, janë të pak naqën. Mirë po kur i pyqë që me po me shkun të zjedhja votoni prapë për këto, po po, du të me votu se zbë milionat a mu këthy. Do me thonë që kjo është përshata, du të mu reformu se kjo indimon qeverisë dhe indimon Kosovës me u reformu subjektet politike opozitare. Okay. Une po shpresoj shumë që nëjsa ako ja ma me nismë nuk majnë kuvend zgjedhor, besoj këta shkojnë kështu, LDK-ja veç ka majnë kuvend zgjedhor, dhe kanë, po unë po shpresoj shumë që PDK-ja me mbajnë një kuvend zgjedhor para se me shku në zgjedhje edhe me u reformu rëndësisht. Unë e besoj, nuk është e një shumë, ta besoj e një hojnë kolegë ma shumë, si do mas blerimi, PDK-n, po unë besoj që aty ka njerës që mujnë bre me shty për para edhe me sfidu këtë qeveri edhe me... Se kështu me bu me shku këta qëshën, unë e kom frikë që... Jo kom frikë, po e më shumë i bindu që kanë mera. Nuk kanë me marë për qindjen që e ka pas për dëkaja në zjedhet e viti 2020. Ok, sa drejt, qëshë e levizjen e fundit të Haradinaj dhe Limajt që e kanë bo, po, o së synojnë me bo një list për bashkët zjedhore ose një front të opozitor, si që kanë dëshirë ata ta quajnë? Është njëra prej përpjekjeve për të dalë nga rrethi vicioz në cilin ka kohë që opozita shtrelisht. Ka 3 vjetë që ata jo rralë kanë thënë në këtë marës më banë zgjedhjet, në këtë shtator më banë zgjedhjet. Dhe tek tashmë e kanë kuptuar që duhet të ndryshojnë esencialisht brenda vetvetes dhe të pregaditen për një betejë politike të mirëfillt. Me gjitha të unë e shoh këtë lëvizje në të ndërlidhur me ndryshimet e thella në nivel evropian. Me krizën në politikë, respektisht me mosbesimin e qytetarve ndaj politikës strukturore. Dhe ky fenomen nuk është thjesht vetëm shqiptar, është gjithandej. Produkti këti fenomeni është rikëthimi relativisht i fuqishëm i së djathës ekstreme në Evropë, gjithandej, gati thujse, me rrezik të theksuar edhe në ato vende që kanë pasur një demokraci liberale të etabluar, si që ka qenë Suedia, për shembull, Holanda, e tjerë, por sot kemi një lëvizje shumë pro krahu të djathtë. Është vetë kuptueshme që lufta në Ukrainë ka ndikuar edhe në këtë psikologji edhe politike. Me gjithat, ndryshimet, respektisht për pjekjet për ta formësuar një krah të tretë, një pol të tretë brenda opozitës, unë i shofë si pozitive. Unë mendoj se edhe personaliteti i Ramush Haradinajt, edhe i Fatmir Limajt, duhet miren më shumë në konsiderat dhe përvoja e tyre, kredibiliteti i tyre, sidomos në luftën për liri, duhet vlerësua. Përvoja e tyre, sidomos e Ramushit në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe kontributi ti duhet vlerësua. Ne po hymi në një periudhë kur pozita dhe opozita duhet bashkëpunojnë ngushtësisht për ta tejkaluar krizën e madhe të pritshme, sepse ne jemi në periudhën kur lehtësisht lufta hibride mund të shndrohet në luftë reale. Okay. Dugi, a është levizje, si sta dzeni, për të halu pragun, apo është misionim për të mledh copë za të opozitës, edhe që në një mënyrë, përveç që është opozit kundër Kurtit, është opozit edhe kundër Memli Krasniqit edhe Lumir Abdigjiku, cilët në sytë Limajt edhe Haradinaj gjatë ketë kësaj kohë, kanë qenë disit pa aftë për me bo kritiken si pas të rëmë. Adi qësh, shësnia janë i ka që to mundësi. Gjithë shka që zhvillohet në skenë politike në Kosovë, po me mendoj edhe gjithë ku tjetër në vendet lira, është pasqyrim i logjikës shësnore. Nuk mendoj që mundemi me enda skenën politike prej popullit. Me me populli prej diqka, kurse skena politike nuk po e ofran ata. Unë mendoj që edhe populli edhe skena politike jonë një. Edhe ndarjet e tila mendoj që jonë edhe absurde edhe jonë pa kuptim ta. Se kjo skenë politike nuk është e ardhën prej dikajt, po është e dalën prej të saj shoqënie edhe prej qëtij populli. Edhe njerëzit
që janë përfaqësues të partive politike, janë poshtë njerëz të përkrohun prej kësaj shoqni. Dikush më shumë, dikush më pak. Po të mos kish pas përkrohje, ose po që se populli kish pas bindje tjera për politikën, e ndërkohë që skena politike si kish pas ato bindje, atëherë që ky popull kish prodhu lëvizje tjera politike. Kish edhe që tol... A mundet më morë prodhimi i 14 shkurtit si argument që këtë partit, përfshirë për shama, si do mos AK-n e nismen, nuk kanë shka lypin mo në politikë? Populli, nëse ekziston si kategori, nëse mundet me folë, qashtu edhe për të dhe në amën ti, aja ka prodhu një sentiment në vitin 2021. Edhe ai sentiment është ndërtu mbi një tregim, caktum. Ai tregim, nëse rikthehemi, është ka qenë i thjesht. Gjithçka që ka ekzistu deri sot në skenë politike, ka qenë e korruptume, e shantazhume edhe kriminale. Edhe ajo duhet të ndryshohet strukturalisht, edhe vetmja mundësi është me ardhë një parti tjetër në pushtet, çfarë është partia vetëvendosje. Edhe një pjesë e konsiderueshme e kësaj shoqënie, një 50.2% e votuesve, kanë besuar në atë tregim. Edhe ai tregim vazhdon halo. S'po ku partia në pushtet halo e përsërit. Që ekziston një gjysëm e popullit, edhe që është e përfaqësuar prej një grupi të partive politike, e cila është gjysëm objektivisht zhvatëse dhe kriminale. Pra partit dhe për krasit. Tash ajo gjysëm i ka qu këto 3 vjet të fundit duke mos besun këtë tregim. Pra për krasit e partive tjera përveç vetëvendosjes, e kanë pas bindjen që halo ekziston skena politike ku për krahjet e caktume partijake vazhdojnë që shkanë qenë ma herët, edhe që duhet të përpiqen partit ato që kanë qenë pra në blokun e sulmuar nga vetëvendosja, ato duhet më përpjek me e zgjonu elektoratin e vetë, me zgjonu ofertën e vetë, e tjera. Edhe shumë vonë këtë në partive i karan mend që tregimi që pushteti e ka për ta, edhe tregimi që kjo pjesë e popullit që e përkra pushtetin e ka për ta, është tregim përgjithësues, është tregim generalizues. Pra, mënyra që është udhëheqë propaganda elektorale e vetëvendosjes gjatë viteve të fundit, është kjo. Krejtë janë të këqij, përveç neve. Edhe në atë të keqe nuk ka dallime. A është LDK-ja, a është PDK-ja, a është Nisma, a AK-ja, krejtë janë të këqij. Edhe duhet mi shiku krejtë si të njëjtë, edhe duhet mi shiku krejtë si të këqij. Ky përgjithësim kem folë gatë në për këto tavolina, ky përgjithësim ka qenë shumë i dëmshëm për këtë shoqëni, vazhdon të jetë i dëmshëm, edhe nuk mendoj që ndonjëherë do të bëhet i dobishëm. Mirë po poshtë është edhe fakt. Kësisoi është ka fillu mu konsideru, edhe ka fillu mu analizu dinamika politike në Kosovë, edhe tash, mas 4-5 viteve, kjo është ndru gati në standard. Ky standard e ka përqop shoqëni në dy tabore. Tabori që mendon që gjithë shka që ka ekzistu ma herët ka qenë e zhvatun edhe kriminale, edhe tash tabori tjetër, i cili nuk ka qenë gjendje me prodhu, po ashtu një tregim përgjithësues për këtë anën tjetër, që farë ose të pushteti i vetëvendosjes, edhe një tregim i cili kishte me qenë homogen, përgjithësues, edhe natyrisht edhe përthjeshtësues në atë efikasitetin e vetë. Mendoj që, kështu, racionalisht nëse e shikon, mendoj që ky bloku tjetër, pra i partive që kanë qenë dikur në pushtet, mendoj që ky qëndrim ka qenë qëndrim i arsyshëm, nuk i nevoj pa tjetër me ndërtu tash edhe ti një kundër tregim për me e sulmu frontalisht një parti që është në pushtet. Mirë po gjatë viteve kjo tregu relativisht e dëmshme për këto parti, me qenë se pushteti e ka vazhdu atë tregim, e ka vazhdu atë sulmin frontal edhe përbashkues edhe përgjithësues ndaj të gjithve, ndërkohë që këta tjertë nuk kanë qenë të interesum për mu përbashku karshia ti sulmi edhe për me ndërtu edhe ata një narrativ të veti. Iniciativa Haradinajt edhe Limajt sëtë
është një përpjekje edhe e vonume, edhe përpjekje, si mas meje, jo fort e rregullt në kuptimin e peshës politike, peshës partijake, jo fort e rregullt, mirë po është iniciativë me e bo pikrisht këtë sen. E ajo është me, mu mundu me ndërtu edhe kjo pjesë, me ndërtu një tregim homogenizues edhe përgjithsues karshi i pushtetit. Mirë po kjo vjen prej dy partive cëllat nuk kanë peshë shumë të madhe, partijake edhe elektorale, edhe është pra rendi për mbysëm, cilin ndoshta mas në mënyrën ma kështu të thjesht e shpjegoj Gjavit Haliti i PDK-s para disa ditëve, tha kjo është ide e mirë, tha, po nuk është, është vështirë e pranueshme nëse vjen prej partive të vogla. Ndoshta ideja tillë ka qenë dashur me ardhur prej partive të mëdha. Në parim, personalisht, nuk mendoj që na ishim desh mu fut në... Nuk mendoj që na ishim desh me e përthjeshtësu hala ma shumë tregimin bi dy taboret, që është ekziston ajo për shambull në për shumicën e vendeve të rajonit, ku nuk e kësha përjashtu asë Shqipnin, për shambull, ku ekzistojnë dy tabore të rësisht të profilizume dhe të rësisht të polarizume. Dy pole. Dy pole. Edhe dy pole tila mandej vazhdojnë edhe anë kënd rajonit. Unë e kom pas mendu që politika në Kosovë... Në ato pole shkojnë për medjave, shkojnë të kompanit, të tanant. Unë e kom pas mendu që shëshnia janë është ma heterogene, kom pas mendu që është ma demokratike, edhe kom pas mendu që arritja e konsenzusit nacional nuk ishtë desh të reduktohet në nivel mekanik. Edhe ka qenë, parlamenti ka përfajsu këto, por ka qenë shumë ma heterogjinë. Edhe kushtetuta janë, edhe krejtë mënyra që është ndërtu shteti janë, e ka nënkuptu mirëmbajtjen e një heterogjeniteti, ku arritja e konsenzusit vërtet është punë pak ma e lodhshme, mirë po është e randësishme, me qenë se vendi duhet të frimon lirëshëm dhe të mos bëhet pa tjetër populata pjesë e tifozeris bipolare, ose je me neve, ose je kundër neve. Mirë po ja që këto 4-5 vjetë të fundit, me zëllat të tregun që nuk mund e shoqënia kosovare tjetë e ndryshme prej shoqënive të rajonit, nuk mund mentaliteti jonë tjetë e ndryshme prej mentalitetit të përgjithshëm balkanik, edhe nuk mundemi me i shpëtu reduktimit të botkuptimit politik në botkuptim tifozerik për edhe kundër. Edhe sot jemi arë në këtë situatë. Tash është me rëndësi, nëse do njeri me analizu këto gjëra politikisht, është me rëndësi me këshqyrë qështë do të cilët që kjo pjesa opozitare e partive. A do të kuptojnë këto dhe do të pranojnë idenë që duhet me ekzistu një bipolaritet total i dy grupacioneve shëqnore të armitsuara me zveti, apo duhet me vazhdu lojën e deri sotme, e ajo është, Kosova është një vend demokratik, ka shumë parti politike, nuk dalojnë shumë me zveti ato, mirë po si grupe shëqnore, me gjithate e ndërtojnë një kondicion, një kusht të jetesës demokratike në politiken publike, dhe si tila lufta për pushtet konsistën nga polemika e vazhdushme edhe nga konkurencia e vazhdushme e cila qatë gjendje demokratike në një mënyre sigurën shëqni. Pra, formalisht. Iniciativa Limajt edhe Haradinajt mundet më kuptu si përpjekje për me i grish, për me i thirë, për me i ftu parti tjera që të bojnë pjesën i fronti. Mirë po ajo, për momentin, ajo do të thot u refuzu që në startë. U refuzu drejt për së drejti nga lidha demokratike, ndërkohë që mos reagimi i partiz demokratike flet pashtu për një refuzim të heshtun. Pra në fund, mendoj që këja edhe njësma do të mbeten një përpjekje e dy grupeve ma modeste partijake që ta mirëmbojnë një lojt të aliancës nëse rafësish nesër ajo plëcohet ose jo, ajo mbetet mu pa. Mirë po sa për prage dhe për këtu. Duhet me ditë që partit që kanë pushtet komunal në Kosovë, paka shumë pragun e kanë të garantum. Pra, partit që kanë një qasje strukturore në pushtetin lokal, ato jo në gjendje, me ndërtu në një
një moment për veti i cili përkthehet në nivelin qendror. E kundërta është më e vështirë. Prej nivelit qendror, me ndërtu pushtet lokal, nevojitet kohë më e gjatë. Nevojitet vite, nevojitet struktura, nevojitet një farë... Që dëshmua. Rutine, që realisht të dëshmua. Ti mundesh me e marë pushtetin qendror për shkak të një fryme caktume, mirë po deri sa ajo përkthehet në nivel lokal, merë kohë. Okay. Ndërkohë që pushteti lokal dhe komunat, gati që ta garantojnë një farë rejtingu... Një përqindje të caktume. Në pushtetin qendror. Andaj, une nuk i friksona, pra... Jo friksona, po nuk mendoj që është ajo përshqetësim, do të thot ajo kualifikimi, shambull të marim, i AK-s në pushtetin qendror. Nisë ma o diska tjetër, se edhe në pushtet lokal, ajo mdo këtë kohëve që është Malishevë. Si do që tjetë, ajo që adesht ta me thonë është që nëse kish pas nevoj për opozit tjetër në Kosovë, ajo deri sot edhe ishë kriju. Nuk mendoj që ka. Ok, do të diskutojmë fakt edhe, a është e mundshme kjo? Blerim, Lima i provoj me PDK-n, me qenë se atje dështoj, tash e ka bojë levizin e radhën me AK-n. A mund të krijohet, pra, a mundet me qenë tash ky një top thibore që bëhet ortek opozitor, apo do të edhe PDK-ja, edhe LDK-ja, LDK-ja jo si jo, pra, tash ma ta kanë qëndërime qartë që si bashkohen, e shohin fakt, jo që nuk e shohin si zgjidhje, po është dështë të moment që do të filloj edhe të bëj saksisht kundërtën. Këta posinojnë me unifiku opozitën, në fakt bashkimi tyre do të rezultoj me përqarje, me krijim hala ma të thellë të përqarjes mes kompit të opozitarë. Mendoj se duhet të shikojmë këtë levizje të këtyre dy partive në një kontekst shumë atë ngusht dhe të jashtë skemave të mla të zhvillimeve globale, strukturore, kështë mëral. Unë mendoj se është një reagim krejtësisht i natyrshëm i këtyre dy partive spaku ndaj dy gjërave. E para është një opinion për herë e ma shumë i etablum se vitin e të cilin kemi hyrë është një vetë zgjedhor. Pra, ekziston një varë edhe me zërë këmbot, po, egziston një varë bilje... Data zjedhë nëse nuk i bjen këtë gjithë kalendarik, po, zjedhje vit elektorale... Një bindje e përgjithshme se ky do tjetë një vit i zjedhjeve nacionale. Deklaratat të ndryshme, nga faktur të ndryshme së fundi dhe kryetari i kuvendit, Glau Konjumës, do të ishte e tha se minë që sa ma shpejt të shkujmë në zjedhje. Dhe në të tila situata, partit natyrisht të aktivizohen, do të dalin nga jo letargjia e opozitës, se gjatë dhe aktivizohet të shikojnë se çfarë duhet të bëjnë që se si duhet i përgjigjen proceset e rije elektorale. Faktori dytë, i cili unë mendoj se ka sjellë këtë reagim politik të këtyre dy subjekte politike, natyrisht janë do të gjeturat apo rezultatet e sondazheve të cilat po qarkullojnë, e të cilat do të nuk japin të dhena se Aleanca për Armerinë e Kosovës ka ngritje. Është aty aty, ku ka qenë, do të të. Dhe natyrisht ajo është, ajo si subjekt politikë është interesuar që në proces elektoral të hy me, do të të kredencialit sa ma të sigurta për pjesëmarrje në pushtet. Fatmirlima dihet, do të të ka pas para prakisht një periudë të gjatë kur ai ka bërë përpjekje serioze për ta kriju një lidhje të re me Partinë Demokratike të Kosovës dhe si duket... Që shpesh është nënkuptuar si përpjekje ti për mu këthyn kryet të PDK-s. Si duket kjo iniciativë dhe ato përpjekje kanë dështu përfundimisht dhe tani me kjo është e kuptushme se ai ka gjithë një gjutë përbasht me një parti me cilën ndonë du të... vlera, ide politike, përvoj politike të njëjtë. Do të unë me e shohë si reagim krejtësisht normal të partive politike ndaj një situatë që do të... Qëfar mund të prodhoj kjo iniciativë, po shtrua këtu. Dhe përmende metaforën topit burës. Politikë, do të në politike normalë, politike në zakonshme nuk ka topa bore, që rokullisën dhe rritën. Ato valën krejtësisht nga aktiviteti i atyri që marim pjesë në politikë. Unë mendoj se këto dy subjekte politike nëse vërtet duan që
të ecin me tutje, të ngrisin nivelin e tyre politik, duhet të përgatiten të japin përgjigjen e disa pyetje, që janë të rëndësishme. Para, cilat janë paknësitë e publikut me qeverinë aktuale. Nuk mjafton me dhënë vetëm mënyrë abstrakte, me dhënë publiku, shoqëria është e pakënaqur me pushtetin aktual e këtu me radhë. Ne bëni deklaratë për disa pikë. Po, edhe hyjmë të bëjmë tim. Jo dushmi definu sakt, cilat janë pakënaqësitë konkrete. Këtu. Të dytën, dushmi definu cilët janë njerëzit e pakënaqur. Kategoritë kryesore. Dhe pastaj vjen puna më e vështirë. Do të përpjekja për me u shëndru në artikulus dhe përfaqësues të kësoj tyre të pakënaqshme. Pra, unë mendoj se këtu i pret një punë shumë e madhe, shtrë këtu parasysh edhe fakti se këtu nuk janë vetëm parti, janë parti relativisht të vogla, dhe kemi dy parti tjera, opozitare, të cilat tani me vetë se kanë refuzuar çdo lloj bashkëpunimi me këtë koalicion të AK-s dhe të Nismes. Dhe në këtë mënyrë, në tërsinë e ty në shosë, këtu janë duke bërë një favor të malë levizës dhe dosje. Këtu dy parti? Katrat. Të katrat, po, gjithat bashkë? Po, gjithat. Pse? Sepse duke mirë mbajt atë ndamjen e tyne, që është legjitime, duke mirë mbajt, duke mbajt e popullin opozitarë, si shtu në këta të Shqipnisë, të shkapërderu në disa parti, ja krijoi një favor të ri i lëvizjes vetëvendosjes që ajo do të thotë me një përpjekje do të thotë jo fort të madhe mundet me ripërtri mandatin, pra me fituar një mandat tjetër elektoral. Kështu që se po mendon me u bashku këtu të të katërtat e rrezikojnë. Ne si kishin arritë jo më bashku, më shkrin kuptimin me krijimin të një bloku do të thotë bipolar, do të dy pole. Po nëse kishin arrit, do të me gjetë një farë koordinimi, edhe nëse kishin arrit, me nëzirë nëse përfaqe njerëz me vlera. Shur me nëse në krejtë të parti ka njerëz me vlera. Shish me nëse në krejtë të parti ka do të njerëz që janë pa vlerë. Pra nëse kishin arrit, me nëzirë si përfaqe njerëz me vlera, edhe si personalitete, edhe si profile, edhe shumë e radhë. Dhe nëse këtyre personalitetet dhe këtyre vlera kishin arrit me kriju një rrëfim tjetër për këtë vend, një rrëfim tjetër për këto tri vite në cilat ne kemi kalu, unë mendoj se kjo ishte reflektu të publiku. Po thanë, një rrëfim tjetër me njerëz tjerë për këto tri vite në të cilat kemi kalu, tri vite të cilat kanë qenë vitet e krizave, vite në të cilat në ekonomi, në shëndetësi, në arsim, në shoqërinë përgjithësi, nuk kanë ndodhur të një zhvillim pozitiv. Tri vite ku ne jemi marrë me Veriun, jemi marrë me asociacionin, jemi marrë me listën sërbska. Pra, esenca është që me kriju një narrativ të re për këto tri vjetë. Për shembull, po, kjo, për shembull, deklaratën e Lumir Abdigjikut, që pastaj po duhet të diskutojmë. Pra, po lexoj një status të shkurt që ka pas dje në Facebook, që kanë marrë sot me mua edhe nga pushteti, edhe nga fronti bashkuar opozitar në Thojza. Shihni se kur është në pyetje LDK-ja të dyja se ç'na bëhen bashk. Ndoshta po bëhen gati për bashkëpunim të gjatë. Ndoshta matjet e bëra këto pa propagandë, po japin frikë në palc. Rruga e re është zgjidhja, as si këta e hiq se hiq si ata. E para punës. Si LDK, forca moderne e zhvillimit, do më dhe pra, as si këta, as hiq se hiq se ata. Do më dhe të ashtë të dikushin ata. Leo, ata janë ata që në kunë për para, më pushtet e ka e para punës, Lumir Abdigjikut nuk i bënd dherë, me nëzirë statuse me dozat e tila paranojake, do të që ata... A më shumë e kanë sërmu, edhe Abdigjikun, edhe Krasnodar, edhe Nima, edhe këta tjertë, për vazhdimisht e kanë sërmu. Unë nuk pëmenej që... Unë nuk pëmenej që... Lidhur me pushtetin, paterice pushtetit, pra kanë qenë tash për gjatë të tjertë. Okej, unë nuk menej që kjo levizja Lima të Haradinajt është kriju kundër LDK-s. Ma shumë kundër PDK-s. Por me lej, shiko se nëse AK-ja edhe Nisma kanë plane konkrete për këta targetimin e votuzve, aty masë rezikun matë marë mundën e posë për DK-ja. Mundën njështë pak nashën për DK-ja, mundën me atraktuar në të rikë.
Nuk besoj se LDK-n e rrezikon, kështu që nuk i bën deri lumi strategjikut me dalë se këta janë fal plani pe bojnë kundër po na jemi rruga e drejtë kështu më radh. Këtu krejt qojnë ujë në mullirin e Zotit Kuti. Nëse partitë opozitare fillojnë betejën elektorale duke sulmuar njëna tjetrën, Kurti mos shkon zgjedhje, mos harxhon parë hiç për zgjedhje. Kjo është gabim katastrofal. Nëse këtu fillojnë... Vitë shkon certifikuat po, dhunë këtë qëzë. Po, nëse këtu fillojnë duke sulmu gjona tjetërën, jo pafshim. Kjo është një gabim, për që dame e theksua pak më rrët. Nëse këtu për një merë dojnë, nëse me ndojnë se këtu ka kapacitet me ofru Kosovës, një alternativ tjetër, një rrug tjetër, një mënyrë tjetër të zgjidhjes së probleme, këta duhet më ullë, me diskutu, me kriju një, A mund është me prit për shkakun prej Abdi Xhiku që është një politikan i ri, ose prej Memli Krasniqi, tash më thonë, hajde tash po shkojmë po bëjmë bashk me njerëzit simbol të këtë qasoj që tha Dugi, për çati qendrimit që 20 vjeç i ka qenë i keq, këta kanë qenë zhvatës, pra mu bë bashk me Limajn, me Haradinajn, për me arrit me mujt Kurtin, përderi sa ti e ki pasi që ka ndonë në 2021. Ajo naracion i 20 vjeqët, ajo është naracion, nuk është faktografi. Po sa munon kjo me luftu naracionin, kjo po të nëtonë me kriju një naracion tri, po dhe asjem si këta, asja ta. Jo, asja ta. Pra po duket si ma... E hitësi ata. Po duket ma thjerëzimi ti për punën e vetë. Zakonisht, rëfimet politike janë thjeshtime, edhe janë falsifikime të faktëve, janë përgjithsime, dhe të. Dugu i foli shumë mirë për këtë konfliktin e tregimeve narrativave. Këta duhet nëse nuk arrinë me ndërtu një narracion pak a shumë të njëjtë opozitar për tri vitet e qeverisës së Kurtit, pra nëse nuk arrinë me përmbys atë që Kurti vazhdimisht edhe se kjo ka qenë qeverisja më mire edhe bota po na pranon dhe bla bla, është problem. Lufta politike në demokraci është konflikt narrativash politike, konflikt sloganesh, konflikt mitesh politike. Po nëse nuk e bëjnë këtë punë, nuk e di ata si mendojnë se kanë me fitu zgjidhjet. Qa kështë bëtë zënë, për në këtë situatë? Po të kështë qenë një prej partive opozitare? Po që blerime e përmeni një sen, ta du të me kriju një rëfim tjetër dhe me njerës tjerë. E tash, që përmën e përmën e lejnë, përshan kushin që ta njerës tjerë. Nuk pidi unë e njerës tjerë, po unë përshata përveqoj Lumirin. Unë e përveqoj Lumirin, zë unë nuk i njo këta asë një, unë kurse kom taku asë Ramushin, asë Fatmirin, asë Lumirin, asë Memlin, si njo këta. Po unë përflasë të javë këshyrë veprimet politike. Edhe tash unë përveqoj Lumirin, sepse Lumiri s'ka lidhje me qatë rëfimin që e ka kriju vetë vendosja për qeverisjet 20 vjeçare. Ti po mërë si të mirëqenë qatë të rëfim? Jo, ato që ka thonë vetë vendosja është e sakta, kanë qeverisë keqë, kanë vjetë, kanë grabit, kanë plashkit, është e vërtet kjo. Do me thonë, po unë që ka si kom besu rëfimit vetë vendosje se pjesës dytë që është shumë e rëndësishme. Njerëzit edhe që shke e ndrejt qatë situatë. Unë e kom ditë që asë ka njerëz, asë din me ndrejt qatë situatë. Po ju që ki besu që më në qëtë ta njërë të njërë. Asë ka njërë dhe asë ka program. Po ta shu pja këshyri programin këtyne që e kanë prezentu, kur e kanë prezentu me 17-tin. Edhe ta shu që që thojnë ta, përshamë në përpika mi marë një ka një, programi mes aliancës edhe nismës. Të kemi me bo zhvillim real edhe rritje dyshifrore ekonomike. Po ju të dytë identifikoni me qatë qeverisje 20 vjeqare, për fatë keshë. Limaj në fillim dekades kalume, kurse Ramushi në gjysmën e dytë kësaj dekade dhe e kemi pa potencialin e juj, kapacitetin e juj për me zhvillu edhe me pas rritje dyshifrore ekonomike vendi. Kanë suksese këta. Kena me botët paga dhe pensionet të dinjitetshme, për thët pika e dytë. Qa ke boti për paga dhe për pensionet dinjitetshme kur ke qenë pushtet? Së që pyti ta bënë qytetari. Të kena pa në aty që është të... Për shumë pikën e tretë e përmenë thët sigurime shëndetësore. E qysh ne spjegon tash të du të mi thonë Ramushit, të du të mi thonë Limaj, se Limaj ka qenë pjesë të qeverisë për dëkës, Ramushit ka pasë qeveri për një 2 vjetë, qysh ne spjegon ti faktin që në kohën sa ke qenë pushtet, Kosovën e kini lonë 2000 vend në rajon pasigurime shëndetësore. Qysh me të besu? Që është sot e kësoj dite? Po, tash pika 4, thët, arsimi nuk do tjetë kur ma i rënditur në vendet e fundit të Pizas. Po ju e kini prunë vendet e fundit të Pizas.
Ju që keni qenë në pushtet për 20 vjet. Tash këtë qeveri ti mundesh me e kundërshtu, çka bëni ti që arsimi mos më kon në vendin e fundit në PISA. Kjo qeveri s'ka bë kurrë. Ama a ka kredibilitet, mi thonë Ramushi, Fatmiri edhe Memli, që jo e Lumiri e ka. Se Lumiri nuk u kon pushtet. Tët kur vi une, unë ka me bo, tash nëse na bindaj me program, nëse na bind me ekip, na e votojmë si qytetara, po këta nuk e kanë qitë kredibilitet. Që përshamu tash një pik tjetër për thot, kena me nal poshtrimin e kategorive të lirisë. Unë menej që poshtrimin matë matë kategorive të lirisë, ja kam bo vetë këta, tu e tre fishur numrin e veteranëve të rajshëm, e tu mos ju dhonë penzione dinjitoze këtyne. Shumë mirë i shkon mos t'i këshin fry shifrat, le të supozojmë blerimi ka qenë vetë ushtari u QK-së. Ti s'ke qenë, edhe unë s'kam qenë. Tash, na të tretë jena veterane dhe pimarim ka 170. Edhe unë e ti që si na konë jena falc, edhe për ndëshkojmë edhe ato. Shumë mirë i shkon këmë i pas edhe tonin, edhe temin, 510. Qa e i shkon penzion dinjitës. Po këta vetë të i fry këto, i kam poshtru kategorisë, tash për akuzojnë këtë qeverise, i ka poshtru kategorit e luftës. Manej, braktisjen e vendit e ka si pik 6, të kena menal të rindin e braktisjes, po shumita dërmuse e qytetarëve që ka nik në dekadën e kalume, ka ndodhë në qeverisjet e këtyna, apo jo? 2015, 16, 17. Me nda shoqërin tët. Me nda shoqërin e përmendin këtu, a këta kanë kontribu mas shumë ti për me nda shoqërin. Vetë Ramush Hanadinaj për 3 vjetë sa ka muj, në për qdo studio televizive i ka thonë kryministit Kosovës është njeri sërbis. Nuk di që i ka ndari matë madhe të shëshnisë sa medale dhe me lëshu që si akuza pa kur farë në bështetje. Ose, trajtim armitsor, pika 8, po thot, trajtim armitsor i komunave që nuk i përkasin partis. Këta vete kanë buqit sa në gjyshtu. Kanë që autostrada në për komunat e tyne. Kanë që autostrada ka arat e tyne. E ta shkëta pe akuzojnë. Qëtu në e kom shqecimin me edhe një pik që po më shqecon shumë këtu është, ata që nuk kanë bërë asë edhe një hap për lirin e këti vendi, nuk mund me nga të regu neve se sa e shtrajt është liria. Që kjo të qasë, unë me nëjë që i kam i ndëshku këta. Kjo është qasë e notë të notës. Po, kjo është gapem njere. Nuk mund është i mi akuzu qytetarë, dëmën pas ka qytetarë që kanë dhëmë për lirinë dhe pas ka si që s'kanë dhëmë për lirinë. Edhe unë me nëjë që kam dhëmë për lirinë shumë edhe pse më konë fëmi. Unë për 10 vjetë, për qdo ditë, kom shku në kodë dërtrimave, kom ecë ka një orë në kom, me shku në shkollë të Republikës Kosovës, edhe kom mujtë mu vra. Pra të punë. Se cili qytetari Kosovës ka dhe unë kontribut për lirin, edhe, ani këtu edhe një pikë për thëtë, por ata janë të lirë të egzojnë lirin. Falim dirit shumë që s'pë na e ndaljani, pra edhe me egzu lirin, apëndin. Gjytësori do të trajtohet me dignitet. Kush për na thëtë, Ramush Haradinaj. Që i kërcnega, e les blagaj u detyru me ikë për shkakti, kjo thëtë do të trajtoj me dignitet, edhe nuk ka me pas në tërhyrje. Diktat pushtetit në bishosnin civile dhe në mediat. Komunal, a ka pas që ke qeveri, për një me ka pas diktat në bishës një civile në bimediat, atë kam bëtu i presion si medium, nëse ka një medium që i ka bo diktat kjo në dalin edhe letë në thonë, nuk e di që të sen. Edhe në fund për thot jemi të përcaktu, më punoj me pasion e pa arogancë, pa arogancë, Ramushi që kur i ndajti 52 milion për uj, kur e pëtë në gazetarë pse i kënda tha për pikë qefit. Ajo është personifikim i politikanit arogancë. Mandej, mos tim të aja pjesa tjetër, se që është bohën dy parti bashkë që janë ideologikisht, për nej, se ka s'ka një ideologi, se partit politike në Kosovë nuk janë të profilizume ideologikisht. Një parti e majtë me një parti djatë, edhe kjo kërkun program nuk diskutohet. Andë në është... Po, kjo pjesa ideologisht, fakt, okej. Po, Ramabojt, kush është për ty, për juve, pra, njëri i cili zhdasht me qenë... opozitari përbal Albin Kurtit. Pra, ashe ndë një prej njerëzve të opozitës, qoftë atyre që jenë në partit të egzistuse, qoftë në universitet, në media, gjithandej, kush beson që është një profil, edhe ako një emën, pra nëse mundëm përveç profilit me identifiku edhe me emnu atë njëri i cili mundët me qenë opozite Albin Kurtit. Pse unë e ndërlidha me lëvizjet, pse e lidha me zhvillimet e përgjithshme në Evropë, sepse kriza politike, kriza morale... Sta pranoj si argument në lëvizjimi që da. Jo, me gjithat unë e zhvilloj si tesë. Kriza morale në politikë, në fakt, ka prodhuar pikrisht këtë mungesë edhe të individit, edhe të... frymas. Do dhe nuk shen njëri që mundet me qenë aktualisht. Këtu kemi të bëjmë me tash tek tash. Është rikëndel opozita dhe sheh se është humbëse. Po ajo lufton për pozicionin e dytë, për pozicionin e tretë.
dhe beteja bëhet thjesht për votuesin opozitar. Jo, mënoj që fakt po padosh me ndërprerje, po vetëm me dhon dinamikë emisione. Ideja është që e vërtet se secila parti opozitore e din që vetëvendosja del e para. Ideja është a mund në që kjo përqindje vetëvendosjes me qenë tjetër prej asaj të 2021-s. Pra, nëse vetëvendosja ose opozita sotshme arrin me ul vetëvendosjen në 40%, për shembull 36, 37%, që do t'ja vështirësonte pastaj formimin e qeverisë, do të ishte sukses për një opozitë. Me të ndërprerje, me ul 9-50%, kisha me thonë, jo 9-40%, 9-40%. Tash, me ne si synim, pra si synim kështu, si objektiv, si synim që thua ti, ka opozita pikrisht këtë, kjo flet për krizën e sajt brendshme, sepse pavarësisht sistemi i ynë kushtetues, potencoj dugi pak më herët, është ndërtuar i tillë që mos të lejoj krijimin e figurës së politikanit mbret. Paka shumë gjashëm si që ka ndodhur në disa prej vendeve që ka ndalë prej luftës dytë botërore me idenë për profiluar demokracitë liberale që ta kultivojnë oportunitetin e bashkëqeverisjes. Jo me sistemi zgjodhur, në fakt, edhe legislacioni jo, edhe rendi jo në kushtetues, pikërisht. Ne pamundson këto. Dhe nëse jo, shep për shembull, nëse shep Albin Kurtin gjatë 3 viteve, vazhdimisht është ankuar, por pavarësisht që i ka marrë 50%, pra ka qeveris në planin e mbrëmshëm qit, po s'ka arrit me bo asnjë gjë prej aty në reformën që i ka proklamuar. Pse? Sepse rendi jo në kushtetues, ti mundesh mi marrë dhe 80%, po krye prokurori nuk mundesh me zgjedh ti vetë. Do më thonë, mundesh mi marrë 80%, po s'mundesh me zgjedh drejtorin e RTK-s. Nuk mundesh me fut dikën punë, se ka agjensi e agjencione cila ta pamundsojnë këto. Pra ti mundesh me pafundësisht me marrë përqindje të zgjedhjeve, po nuk mundesh me qeverisë, për shembull, qysh qeverisë Edi Rama në Shqipni. Që ku të bëhet ai kryeministër, mas ne ti ndron ai komplet, si më thonë, edhe drejtorat e hoteleve të ndronë atje. Do më thonë, është e pamundshme vetë rendi, pro përveç ligjit zgjedhor që ka favorizu konstrukti një farë të kushtetu për amnestën të për shtypje. Urdo? Jo, s'po pamundsoj. Unë e konsideroj që ai ka qenë i pasinqert kur ka folë për ato çfarë ai ka ai synon më bon në zgjedhje. Pra ai ka premtuar diçka të pa mendoj që kjo është. Komunci do të thotë radit. Komunci që të dyja kushtetues është e saktë që ja ka kriju komoditetin që ne që kemi vrojtuar me z kritik, me frym kritike, e kemi emëruar si kapje e shtetit. Dhe de facto për mua dhe sot sistemi, sidomos gjyqësori, është i kapur. Vazhdon të jetë i kapur. Është një rreth vicioz aty. Dhe ai nuk mund të ndryshohet brenda 24 orëve. Çështja është se pse kjo rezistencë është përqendruar pikërisht te sistemi i drejtësisë, sepse thembra Akilit është e demokracive përgjithsisht sistemi i drejtësisë. Tek pastaj vjen çështja e shpërndarjes të mirave materiale. Dhe në këtë kuptim ne jemi para një situate ku duhet bëhet thyrje e kësaj, qarje e kësaj blokade. Nuk mund bëhet brenda 24 orëve. Pra dhe ka nevoj për një unitet të fuqishëm. As brenda 3 vite, as brenda 3 vjetëve u dëshmua se nuk mundet, pse? Sa vite dhe? E tha publikisht, për shembull ish ministri i drejtësisë një ditë që mi mora Albini, unë e pengoj vetingun. Unë e pengoj sa vetingun. Jo, kërë prokurorit. Dhe prokurorit që është e vërtetar ka pas mundësi të ndryshohet më shpejt, po të kish pas zgjuarësi politike, dhe po mos kish pas këtë bindje që e tha Zeni që nuk e ka njohë sistemin nga brenda. Aty me si intereson me dojnë dikush i fajshëm ose i pa fajshëm këtë halkat e sistemit drejtësis, aty një intereson me e ka prokurorin, e masnej me kryë prokurorin me... Jo, qështja është e sistemit, nuk është qështja e kreut prokurorisë ose kreut gjyqësorit. Problemit e ne është i sistemit të drejtësisë, sepse rekrutimi i personelit brenda sistemi drejtësisë ka qenë i komanduar. Ne jemi vendi vogël e dim që një person i Ferizajt komplet e kontrolon gjyqësorin, gati thujse. Dhe de facto ai e kontrollon e Partinë Demokratike dhe gjysmën e partisë e Lidhjes Demokratike edhe Lumiri ka iluzione se udhëheq Lidhjen Demokratike, gjysmën nuk e udhëheq fare. Fare. Pra, jemi në një rreth vicioz, prandaj fola për krizë
në moralin politik, sepse këto nuk i thot askush gati thujsezëshëm. Dhe bëjnë pastaj shaka me zvete, deri në absurditet, sepse qytetari rëndomt i din këto, i ndjen, a i shko një proces gjysore, dëgjon gjysmore edhe she. Ullët e dëgjon televizionin 30 minuta, e ndro kanalin, prej një televizionin tjetrin dhe e vren. Pse si pëndodhë këj fenomen? Prandaj ka kriz të thellë morale, edhe në politik, edhe në sistem drejtësis, edhe në arsim. Shikojeni, sindikatat në Kosovë të arsimit angazhohen kundër një sistemi që do të rishikonte çështjen e kualifikimit, testimit, vlerësimit të mësuesve etj etj. Kjo bëhet gjithandej në botë. Sa drejt. Po. Pyet dikush, pse po e kërkon këtë pushtetin 51%? Ta bën pyetje. Dhe ti thu, po më duhet këtë pushtetin, se më duhet bën ndryshimi. Çe krejt pushtetin? Edhe si a këna dhonë me zarë, vetë e ka lypë. Çe? 50% i ka lypë. Vetë i ka lypë, qatë sa i ka lypë, ja sepse nuk po mundemi me bo ndryshime me koalicionet e tina, për të cilat të partnerët e kushtë zonë njën i tjetërin e kështë, po më duhet gjithë pushteti për me bo këtë ndryshime. Krejt të pësin, qe krejt të pësin? Qe? Qashtë? Krejt të morë, ku janë ndryshime? Qashtë? Ti ke shumë mirë. Ti ke shumë mirë. Sa drejt. Sistemin e drejtësisë ke më. Na folëm për sa drejt, mos mande vetëm ta dërgoj deri në fund, ta çoj deri në fund argumentin. Nuk i ke bën ndryshimet. Përse po e don prapë këtë pushtet? Përse? Unë nuk jam për po flas për këtë pushtet. Da jemi unë jam për oportunitet të bashkëpunim. Përse po i dëshiron përsëri 51%? Jo, ta shkon 60. Ta shkon 60. Ta 60. Po, me qka opozit shkon 60. A je sigur se me 60? Kime i bosa të ndryshime të prekretur? Unë jam i sigur të pse. Pse, se ti e kitë netit rënd kushtetuse ki. Ti e ta barjera kushtetuse. Mu që kjo për më shetë. A sa din po e bën një problem? Nuk është problemi të rëndit. Përse? Pse? Përse? E para. Si me binti mua se me 61%, do t'i bësh ato punë të cilat nuk i ke bo me 51%. Unë mendoj që me gjithat, shumë prej punëve janë krye. Është ndalë vjedhja, hemorragjia, financiare. Unë është vjedhja nuk është punë. Madhe, sepse, aja du të kone nënkuptushme që zvjedhë. Pikërisht, përbosh kryeministë, ministë, nuk dëshme vjedhë. Morali politik ka qenë ndryshe. Është i qmendur aj që ka mundësin dhe nuk vjedhë. Ky ka qenë absurditeti. Dhe Leo t'i përgjiz na unë e blirinë. 52% për shemë, 62%. Unë duke një sistemin e drejtësisë mirë se qëfar situate është. Mendoj që demokracitë nuk mund funksionojnë pa reformim të drejtësisë. Nuk është e rastishme beteja në Shqipëri për shemë, pikrisht është përqëndruar të sistemi drejtësisë. Paku ati është duke e kryer detyrën që do duhet ta kryen të politika. Të ne, beteja s'ka filluar ende. A për i përgjigjë në blimit, për të gjenë. Këti edhe të dhejtë mi adhonë, kjo nuk dinë me ndryshu gjenë, Sandre. Unë se ka pa bindje. Jo, ta garantoj unë, Sandre. Se këti ak në adhona pushtetin në tri komuna para se me arë në nivel qëndror. Kjo e ka pasë në Prishtin, e ka pasë Mitrovic, e ka pasë në Prizren. Të tri komunat, të shkatëru me PPDK-së e PLDK-së, kuj ka shkatëru edhe ma fort. Këti kom ju bo një biografi politike kur ta kryin karierën. Edhe kur ti kryet, kur ti bo daja biografi, një pinjollave ti kom e qenë shkatërimi i krye qytetit Kosovës. Ky, me qëta njerë që e ka shkatëru Prishtinën, po dënë me qeverisë Kosovën sëtë. Nuk mund është ti me pritë që këta reformën arsimin me arbrije në agasë. E me lumirën për e regulantia? Jo, bre, unë s'po thonë me lumirën. Unë s'po thonë me lumirën, lajna të mund për këto. Unë se kom votu lumirën, asë e votoj. Unë nuk pajtona me një subjekt politikë që është t'ja. Jo, s'po e hapi terenin unë. Nisoj, që është ka ndodhë në arsim që ashtu me arben vitintin nuk e reformën shëndetësin. Kalëzëm sa dhe se vështë po kapë është të gjukatë atë, kalëzëm, po e me ekip, po. Cilin problem kjo ta identifikoj kur erë në pushtet edhe e murë shëndëtësin të ambulantat? Cilin problem ta identifikoj kjo të spitalet, 7 spitalet që i ka Kosova, edhe tani të QKUK-ja? Edhe cilin problem ta zgjidhe kjo për 3 vjetë? Ta shë edhe 1 vjetë i shkon 4.
Cilin problem ta ka zhjerë në Arsen? Çka ka pengu ti? Çka ka pengu ti? Çka ka pengu ti? Është ndryshimi. Nuk është vërtet. Nuk është vërtet. Nuk është vërtet. Çka ka pengu ti? Me reformu, me ndryshu gjendjen në çerdhe, në shkolla fillore, në universitete, në institucione mas universitare. Asnjë sen. Gjendjen, qysh e ke pas keq në Institut Albanologjisë, në Institut Historisë, në Akademi Çkencave, e ke një Institut Historisë është bëprerje. Është bëprerje, veç e keni prunë një vendvendosjes aty, edhe kur farë prerje së bua, veç, kur farë prerje nuk bua. E kanë prunë një vendvendosjes, e kanë një vendvendosjes, e kanë një vendvendosjes në kryet Institut Historisë, edhe s'ka ndodhë kur gjë. Kur gjë s'ka mirë, vërejt me saba. Institut Historisë ka ndryshu esencialisht, nuk do t'i me pranu për qështje personale, jo s'është personale, e që s'kom personale, unë historian s'jam. Kur gjë t'ju s'ka ndodhë teatr komtar? 7 institucionet e kulturës, kimi ministrë të rritë kulturës, kur gjë s'ka ndryshu? Teatri komtar që 3 vjetë është nbyllë, edhin ti? Edhe imbajnë provat në vërërame. Po, Muzeu Komtari Kosovës është në gjendje njësaj. Galeria Komtare pëthuise njësaj. Qendra kinematografike nisë, e ka një kato, e kam prumë një dvetë, më bjerë të azeqirin, e ka një kato. Kam bodi së levizin. O, kur shëve dhe së levizin e kam bo, kur shëve ka ndryshu gjendja këto. Apo kuptan, që të është problemi. Se, adiku, se këta në fillim u dashë, përsh ata duhet me i, pos, unë për veti nuk kom mujtë me qenë kritik, se unë e kom ditë, unë s'kom mujtë me qenë kritik, të e ditë kën e ka kundër kë. Tash, unë e po jam ma kritik. Ti nuk ma ndryshon, mu gjendje nëse nuk mi identifikon problemet, nuk ma propozon ekipin që ka me implementu zgjidhjen e çatyne probleme. Ky ka me vazhdu prap një seqë dhe një sen. Ky Agim Batirin të ka qitë prap kandidat për kryetare dhe të ka bu ky mirë ka qenë. E din ti që ky, mës me dalë shpenda me ti kundër ti, të ka qitë për herë tretë shpendin dhe të ka qitë bu ka qeveris mirë. Ky normal që dele dhe të tëtun kom qeveris mirë për 3 vjetë. Po, sytë jënë për me pa njeri. Nuk ka ndryshime në vend. Po, unal hajnia, po unal hajnia nuk është punë. Është e vërtet, kërë ministri nuk po vjetë. Është e vërtet, shumica ministrave ti nuk janë përfshim në afera korruptive. Po kjo s'është punë. Po, po, si ta justifikujnë 51%. Po do me thonë që e keqja me vogël, apo? Veç, jo, e keqja me vogël, po, se nuk është ma mirë. Ne prej në një gjendje ku nuk flasim se cila është e mira me bogël, nuk është, po, cila është e keqja me vogël. Nëse nuk folim me emna, për shembull, a mundem ja bo një profil, nëse do në dhe emna, po, kush është njëriu që mundet me... me qenë, si me thonë, zavëndsus, ose njëriu që e bën, e merë që e shfrizën këtë që të pahnasin e njerëzve me Albin Kurtin, i shfrizën këtë që të defektet e qeverisis Kurtit, të cilat i përmendë zeni kryesisht sot, e që mundet me e bo diferencen me ta, me qenë se po flasim për opoziten për balë Kurtit. Po me ndonë një profil ideal, i politikanit, i cili... Jo, s'po flasë për ideal, për profilet egzistuse, pra për njerës që i shojmë sken, ose që nuk jenë aktivisht në parti politike, po që mundet me bo, ose një grup të njerësve, ose qëfar do? Nuk mendoj që në sken politike aktualisht egzistën loj njerësve, i cili është në gjendje që i thojnë me transcendu, ose me... Një te i kalim. Me te i kalu. E pse kjo du? Përshkak se... Kurti është i fort, apo që është e pa mundshme për shumë arsye me gjithë një qatë profil që e bënë diferencen? Me pa qenë Kurti i fort, a i kishë hekë krye prokurorët vetë. Me pa qenë Kurti i fort, që është pëthuni ju pra fjallë e fort, une historikisht e di për nga del kjo fjallë, del nga kapaciteti i individve që përmes grupeve dhe vetë atë organizume me pas pushtet real mbi shoqni. Edhe me impunu vullnetin për kunder kundrështimin. Me impunu vullnetin edhe për kunder andit shëqnor. Po. Dhe të të asiloj i njerit fort në Kosovë mos mundet me egzistu me qenë se me gjithate sistemi institucional është i tilë që nuk lejon mo strongman që i thojnë njerës dorës fort, grupe, banda. Natyrisht Kosova e pas luftës është nisend, Kosova sët është diçka krejt tjetër. A i cili mundohet me e mirë mbajt një farë përgjithsimi mes Kosovës vitit 99-2000 edhe mes Kosovës vitit 2023-2024, mendoj që është i pa, është do të të bëtë kuptim absurd kë, në dalojmë si nata me ditë prej para 20 vjetëve, edhe shëshnia janë, edhe mentaliteti janë. Mirë po, që atështa me thonë është që duke qenë që eksiston munges e një kreativiteti politikë,
e një guximi politik, e një afirmativiteti ideor. Skena politike do t'a bën ato që gjithmonë ka bu. Ajo është do të këqyrë me e shpërnda përgjithsin. Kjo neve na sjell te logjika elektorale edhe rezultatet zgjedhore. Fjalë për fjalë shumë, nuk besoj që në Kosovë ka parti politike që kishë pas qef medalje para. Nëse... Për shkak të dialogut. Sidomos, nuk ka parti politike që kishë pas dëshirë mi pas 50.2% edhe njëherë. Mas pakti për këtë në partijë... Përfshirë asë vetë vendosim? Do të thotë partija si mas pakti lypë mi pas 50.2% sëd, është pikrish ajo parti që është sëd në pushtet. Me qenë se e ka marrë vesh, qka e nënkupton ajo 50.2% në kontekstin e përgjithsive. Jo vesh në kontekstin e triumfalizmit të pa pesh shoqënor edhe publik, po në kontekstin e përgjithsive. Mendoj une, kur kush ma mirë se ata sëd nuk e dinë, që do në thonë mungesa kuadrove, që do në thonë mungesa e koordinimit, që do në thonë mungesa e dorës fort, që do në thonë mungesa programit, edhe që do në thonë mungesa e guximit, në njërën anë i ki 50.2%, në anë tjetër ti i ki qu 3 vjetë duke e sulmu partë pa në ndohë opozitën, e cila është në një gjendje gatit pa përfilshme të pushtetit, e ki sulmu opozitën për gjendjen e vendit. Me 50.2%, me emi ndoshta vendi i vetëm që une e di në botë që jo formalisht vend demokratik, ku pushteti 3 vjetë e sulmon opozitën, jo si një grup politik i cili nuk ka pushtet, po e sulmon opozitën si forme pushtetit. Pse realisht është? Po vishë që kjo realisht, Sadri, është shumë fështirë. Në disa sisteme të shoqërisë është në pushtet opozita. Po vishë pak që kjo realisht është për mund, me ndoj une, është absolutisht e pa mundshme mund verifiku. Do të thëtë kjo eksiston vetëm në nivelin e abstraksioni. Me qenë se kur i ki 50.2%, gjithë shka që i fletë në guptimin e pushtetit real dhe pushtetit abstrakt, me ndoj që konsiderohet e kotë se i ki 50.2%, dhe me nuk i qështë arsye tën, edhe tash që e ka ndërmen me bo partia në pushtet, është mendoj une me ju lutë zotit që si fiton 50.2%, edhe me gjithë mënyrë që me e kryu një qeveri të koalicionit të gjonë, ashtu që me i shpëtu përgjithsis prej qështjes të vetme me pesh historike që e ka para veti e ajo zgjidhja e problemi që e kemi me Serbi, si shkurt. Nëse fillon fushata zgjedhore, e tash më ka fillu, se nuk ka vit tjetër zgjedhore, që kjo është me ose pa zgjedhet para koshme... Po, edhe nëse sëmbohet data zgjedhjeve këtë vit, pra edhe sëmbohet në shkurë, se një anë vitë është pa... Kur të futesh në vitin e 4, ajo vit zgjedhore është e para nësishme, fjalla zgjedhet para koshme nuk mundet me egzistu në vitin 2024. Se s'ka kuptim ajo, pra na jemi në vit zgjedhore. Tash... Në qëtë zvit zëdhore është interesant me po që ta aktor politik qëfar oferta jepin për shambull për qështje në cila ka mu fut në histori. Në histori nuk ka mu fut mënyra që shna kemi me zhjith arsimi. Po veç mënyra që shkemi mu do me Serbi. Cila prej partive ka me ofru një ofert të logikshme dhe të arsyshme për mi zhjith kontestin me Serbi. Tash, aj kontest... Nuk është krejtësisht i pa qartë, se ai gjatë viteve është qartësu. Na ndodhemi para implementimit të marrëveshjeve të Ohrit. Mirë po, asë njona parti, përfshirë dhe parti në pushtet, se ka ndërmen me dalë dhe me thonë, që e kemi ndërmen me implementu marrëveshjen e Ohrit. Fjallë jonë këto që ka jënë t'ju folë, deshta në shkrimin se deshta, cila parti, cili grup politik e ka ndërmen me e implementu këte, edhe kujna për mes implementimit ka me ju fut emnin histori, si implementuesi i asaj që lirëshëm Kosovë konsiderohet autonomi territoriale. A mune me shtu ndryshe që të pytje? A mune me shtu ndryshe? Kush është taj që mundet me e bo këto? E tash. Pro, se tash vullnet mundet me pas edhe tjertë, cili mundet me... Tash, si mas meje... Kush mundet me bo? Të gjithë bashkë. Si mas meje, realisht ishdesh me e implementuaj që i ka 50.2%, se ajo është dëshmi edhe aritmetike, e fuqis reale... Pse shtrot kjo pytje, po pse do të bërë?
Se unë nënshkru, unë nënshkru. Kjo, veç pa, nuk është një nënshkru, pyetje normative. Po nuk është një nënshkru, nuk është një nënshkru. S'më ka shku mendja, mu përzizin qëtë tytë. Pra da e shtrova. Mi po, dhe me t'kallëzru, dhe pse s'më ka shku mendja? Pse ki pranu e nënshkru një 20 herë e disa. 3 herë. Kështu... Kur gjo 3 herë. Kështu që tash kjo është kapak edhe qështje e një farë ruletit vogël rus, ku i kam i rohise. Qaj plumi i vogël i implementimit të marveshjes. Pytja që du të mushtru është kësë të zbatan vësitje. Që kjo qeveri i harxhiti 3 vjetë duke i bishnu implementimit. Mirë po dhe rrugës duke pranu copëza. Duke i mënjanuar trashigimi të për negative të 2013-ës dhe 2015-ës. Duke nullifikua atë. Duke s'jel në tavolin... Sadrin, na mundëm me thonë qështë. Pra, në këtë moment, jemi në pozicionin zero. Jo, Sadrin, nuk jem, me qenë se na këtu mundëm u marrëvesh qka të dojmë. Sepse është Vučići ai që nuk po e nënshkruan marrëveshjen e Bruxellesit. Sadrin, qyre, na mundëm edhe me humë kohë nëse dojmë që të folë. Mirë po unë e mendoj që asë marveshja 2013, asë 2015 nuk jënë të zhdukshme. Ato jënë vetëm të implementuashme. Nëse duhet dhe një marveshje e rejnë, bia të dyja... Marveshje dërkomtare ka marveshje që koha i shmonë. Besëm, mirë po koha ka me e dëshmonë nëse une, ose ti e kemi keqë ose mirë. Qa deshta me thonë është edhe një sen tjetër. Që to 3 vjetë kanë dëshmu edhe diqka. Që ndalja e hajnisë. Quditërisht po koincidojke me ndalje të investimeve kapitale. Interesanto që është të dyja të ndalin, e jo vesh njona. Unë e kom paspëri që kam ndalë hajnia, edhe kanë mushtu investimet kapitale. Se me ndalë hajnin, me qmim të varfnimit publikut, ajo kur farë ndalje hajnis nuk është. Këta e kanë ndalë hajnin qysh, ty im shelë paret me një vend edhe ty mos i prek hiqë. Prej frikës e nëse rastisht i prekin, dikush ka me vjedhë. Ajo së shëndalje hajnisë. Që thotë Jusuf Thaqi, ja ku isha mundësu me legjë leti vjedhën, 10% vishë letë ponojnë dishka. Tash më këthy të Jusufi, cëli naturisht të përshëndesim, më këthy të Jusufi, nëse pra nuk ka qeverisje tjetër të mundshme të mirë, përveç komisionit dhe përqindjes që e merë qeveria dhe ministrat për vreti nëse ka, nëse dojnë me zbatu, investime kapitale për besë, ja u kisha mundësu me ligjë farë 5% që a 10% që le ta marin, veç le ti qarkullojnë paret. Se kjo, që kjo ndalje hajnis, e kësaj forme, kjo në rastin më të but, është një dogmë, një paranoj, edhe një frikë, një pa fuqi, edhe një pa aftësi, për me qeveris vendin financiarisht. Me qenë se qeverisja nuk është formulim i fjalive të mira. Qeverisja realisht është përndarje e paros. Qa do me thonë qeverisja? Me shkep pare, kur gjë tjetër. Këta që kanë bësht, i kanë byllë paret në kocë, edhe kanë vendos me shkep fjallë. Këta kanë shkep fjallë, 3 vjetë. Kanë kalëzu qa është opozita, kanë kalëzu qa është 20 vjetë që i kalunë. Mirë po prej fjallëve, mirë po prej fjallëve, Sadri, nuk ndërtohet vendi. Edhe nëse delti jashtë, edhe e shesh që 3 vjetë që kalunë, në kontekstin e qarkullimit paras e punëve publike, ti e shesh që këtu pak gjë, ose ndoshta kur gjë nuk kalunë. Pse du banka botërore ty të qëtë me gjithat në kryet listës vendeve të Balkanit, për ndivohën zhvillim ekonomik? Kosh mirë një pyte dhe banke më përkënë. A, dhe të thotë, shiko, nëse vlasi me argumente, me fakte, me gjithat, që kjo Republike Brishte e Kosovës nuk është fut në recesion. Shtetet fuqishmet Evropës janë fut në recesion. Ato nuk e di sa drejtë. Këta ka dhe një shmëgjim për shkak të fuqis të në ekonomikë. Unë e pëndi fjallë tjera. Jo, ka dhe elemente tjera. Ne kemi gjithë në alë. Unë e pëndi fjallë tjera. Ne jemi jashtë sistemit. Është qështë tjera që i këna diskutu të zarë me panele tjera. Edhe kjo është punë interpretimi. Qërë, pushtetet gjithmonë, edhe këtu dhe në këtë dy janë, entin e statistikave, edhe që të punën e rritjes ekonomike, e përdurin edhe manipulurin me të gjithë gjojnë ka diçka. Dhe që më thonë, interpretojnë që shdojnë. Për shamull, tash edhe enti statistika vështë të zyra kriministit, kështu që qka dush lafe, mundën me ndonë. Pa statistiken e kanë shpikë si shkjens për që ta, mi manipulu populatët. Po, edhe e përdorin, vazhdimisht e përdorin, sa që këto shifra nuk besoj që mundën me qenë argumentuse në një debat
politik. Pra, ma shumë ishtë dasht ekonomist me i balafaqu ata me ato manipulimit që i bojnë. As Dugi, as Sadriu nuk e ja... Në fakt, Dugi tha është e pamënshme me gjithë një qasi profili i cili mundet me bo diferencen. A mundet me qenë partit ekzistuese, po e reduktoj pyetjen, Blerim. Pra, a mundet me qenë Lumir Avdijiku, Memlik Krasniqi, Ramush Haradinaj, Fatmi Lima, njerëz që bojnë ndryshimin. Po varet. Vetë ta përmeshtu diçka, pra në zgjedhjet e fundit lokale, këta njerëz kanë qenë edhe kanë mujt Albin Kurti në zgjedhje. Në zgjedhje lokale? Zgjedhje lokale. Ska kandidu Albin Kurti. Jo, ndryshimi ka ndodhur në LDK, pra mas humbjes së Isa Mustafës, Lumir Avdijiku ka fituar Prishtinën me përparim Ramën. Ose Memlik Krasniqi e ka rikthy Prizrenin, e ka... Po, bebe, sa ma kjo apet sondajnë dhe del 48%, kështu që... Okej. Po jo, besi shemë, pa djansë, si një... Varet se që ka kuptojnë me ndryshim, ma në qëfar lojnë ndryshimi e kërkujmë, por unë jam skeptik rrëth kësaj pune për një arsye që vazhdimisht mësile të bërmend, dhe mendoj se deri diku është e sakt. Shikoni, derisa në njërën anë kemi një fakt të dukshëm, dhe qytetarë të cilit janë të disponuar maksimalisht me ikë për këtë vendi, dhe të cilit arsyen kryesore për ikën e tyre konsiderojnë arsyen ekonomike, s'po ka puna në ikën. Në anën tjetër kemi faktorin se ka paknasi me qeverisjen e Kurtit. Përmendi e listoj të zeni atë të shtimet të shumëta në sektorë konkretë. Anën tjetër, sondajët në nëzirin lartë Kurtit. Pra si ti pajtojmë këto tri faktorë. Unë menoj se këto i pajton një kategori të cilë ne nuk e përdorim shpesh në analizat tonë, është se kjo shëshni ka një kulturë autoritare politike. Në kuptimin që kjo shëshni gjithmonë e ka kërku një kult të personalitetit. Me të cilën e ka lidhë pastaj gjithë shka. Edhe shpresat, edhe pritjet. Nëse ki po militant Babi, thëjnë, kultë kurdi. Albin Baba. A kemi pas, për shembull, vitet 90, a kriza e madhe, do të të sëndimi sërbë, regjimi fashist sërbë, këtë vene ka mojtë kulti rrugovës. Kur gjithë s'ka ndonë atë kënë Kosovë, po gjithë shka do të shpresa, optimizmi, shka kulti rrugove s'ka qenë. S'ka qenë më rëndësi, heq rrugova kanë e ka për rrëth. Heq s'ka qenë rëndësi. Ma ne? Po. Problemi është që edhe pas luftës... Jo, pas luftës. Do të edhe lufta, edhe lufta... Me se përmendë rrugove një me dje kryeministri ka shkut të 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 ndryshimi faktu që dje ka shkut të rrugove Albin Kurti, kjo të rekon që nga vetë zxedhor. Po se që 3 vjetë si ka shkut as një herë të shpia. Fakti se as lufta, një ndryshim që përmenimin tim ka qenë revolucionare, ka ndryshu këtë që është. Do duhe mërë ndryshim. Nuk ka rritë kulti në rrugovës me Edon Tuhaj. 7% zgjedhjet e para lokale. Ka fitu zgjedhjet rrugova, edhe njerëzit hiq nuk kanë pyet, kanë për bën minister, kanë për bën zëranës minister. Absolutisht. Minister të arsimit, një shalatat të para në kanë. Ore mendoj se pas ka vdek rrugova, 2006-ën, kjo shëshni me kulturë autoritare, pra jo liberale, ka qenë në kërkim të një kulti tjetër. Një bobe. Pra dhe kritë partit politike i ki qashtu lideriste. E ka, po s'ka në rritë. E ke pas për dëmën qashtu, e ki akën. E ke pas edhe orën që u kënë parti politike pak ma... S'ka rritë me zotë që atë vend. Asë njoni për ty. Kjo është një u kënë në kërkim të një kulti. Edhe me nëjë si rritja rapide e vetë vendusë. Êshtë rezultati kësoj. Sëtë ne kemi një shëshni, kemi një mos të madhe të njerëzve të cilë do të besojnë në mënyrë të verber të Kurti. Heqbre si interesonë si ka dështu, marësim, iqë si interesonë. Kësoj dhe se më lefi për ata që kanë qeverisë, dhe dhe është ma i madhë, për që ata. Arsyja tjetër është që jenë dihmonë kësoj mënyrët me ndumit politikë. Ose kjo shëshni është mësu tradicionalisht me jetu në me problemet të cilat shpesherë i konsideron si të pas gjithme. Ose mësu me jetu marësim të keqë.
me shëndetësi të keqe, me ekonomi të keqe. Ato e ta që janë gjendje normale për këtë qështin. Dhe hiç u intereson. Do të unë menoj se partijit opozitare kanë me përball me kultin e liderit, kultin e Albin Kurtit. Qyshen përball me kultin e Ibrahim Rugovës. Kjo është arsyeja pse njerëzit, këtë vend janë të pakënaqur me qeverisë, por thot Albinin do të cendroj. Se nuk e ndru partitë politike opozitare, pa u reformu ato, nuk të besan ai ty mos që Ramushi as gjithë probleme, as Fatmiri, as njerë që i kanë dimunga. Zhduki për shembull. Jo zhduke. Fizike. Jo për zhduke, jo zhduke fizike. Kuptimit politike. Unë mu heq fizike. Nuk mund të bëjmë ama pse mos po reformu. A ka kuptim kjo 20 vjet me udhëheq një parti politike me konkretani? Sa i kallzam ti mu? Yes. 20 vjet. Nisoj, gabim. Albin Kurti nisoj. Nisoj, gabim. Nëse e kalon visarin aty, mes të dy vitit për me kes përdor, po gabim o kjo. Gabim dhe unë, pe kundërshtoj. Rugova 16 vjet e ka udhëhecë LDK-n. Gabim o kjo? Dy mandate dhe largohu. Shëzë është kulti lidere. Po kulti dhe që kjo është do të reformim. Kulti lidere. Do të reformim. Edhe qëre, lerim pas problem kur je kundi një herë në pushtet, mo. Kriçaja e ta, prej 2008-ës nëse shkoj ma herët, prej kur u shpallë pavarësia, dhe në 2020-ën, identifikohet me qëta njerës. E din qytetari sa mund është ti me bo, sa e bënti, sa e zhvillon ekonomikisht vendin, sa e zhvillon arsimin, sa shëndetësin, sa kulturën, nuk rrykë punë. Edhe disa tjetër, pse po ikin ciklikët zën? Pse po ikin njerëzit? Nuk po ikin njerëzit vetëm pse s'ka punë. Para një 3-4 viteve, Fridhi e Bështiftun ka pas bërë një farë raporti, pse kanë ikë njerëzit që atë në kohën e ISIS, 2016-2018, që ikin janë 100.000, 150.000, se kurse dim sa kanë ikë. Po. Arsyet kryesore nuk janë kurrë më, nuk ka ikë shtresa e ultë shoqërisë ekonomikisht, po ka ikë shtresa e mesme, edhe për dy arsye, u kon arsimi edhe u kon shëndetësia. E qëto ti për 20 vjetë këtë dështu, unë s'muj më mi besu PDK-s e LDK-s, LDK-s të atëhershme, edhe AK-s që e ndreqin arsimin ose shëndetsin. Si ku qësh nuk i besaj asë vetë vendosës. Për që ata unë e menoj, zhidhja është... Nuk i besaj asë kujtë. Ja, zhidhja është, për unë i besaj nëse haj del me një alternativë serioze. Nëse del për shambull Ljumiri dhe më kalëzën, mund qysh ka me jabo për 4 vjetë, me qerdhe, me shkolla, me universitete, me institucione masë universitare, edhe ma propozon ekipin, më bindë në ashtë ta. Nëse nuk del, unë e thëmë, kërë ka vesë për me ardhe mi shtim punë dë njerë zëtë që aty, edhe qatë. Ministrë të arsimit, Astre Taracin, Ministrë të kulturës, edhe kur ta pysin, a e ke ledzu ka dare e në liber, ti thë tje ka ledzu Ibrahim Rugova. A e në matë mirë ministrë të aktual? A e në matë mirë ministrë të aktual? Sigurisht, largë matë mirë janë. Se sa, për shavull, Agim Veliu. Po nuk krahësohen asë një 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 33 kolegje universitare i kanë licencu që kjo garnitur e hajnave. E që ka bukjo tani për mimshel ato? Në një vend ku si ka asë 2 milion banorë. Sadri, pëse si ka mshel tani që ato? Gradualisht shkojnë drejt mbyllis. Gradualisht, po, gradualisht. Edhe për njarë së mështes. Sepse drejt mbyllis po shkojnë edhe universitetet publike. Se s'ka kapacitet Kosova mi pas 7 universitetet publike e 30 e sa kolegje. Prandaj është mbyllë fama, prandaj është janë mbyllë një vargë, mos ti numëroj me emër e tjerë e tjerë. Shiko, këtu është bë katrahur e të mërshme në arsime në shëndetësi, për të azirë për një vjetë e dy vjetë e tri. Oke, si jemi... Mishola po shtojmë, po dhe është avesh me thonë për fund. Njerëz nuk ikin për shëshnive të lira. Njerëz... Jo, prej Zvicrës po ikin për gjdo vit ka një 100.000 denjë. 500.000, po, në rëmëmen. Po, ajo nuk është ikje. Po, edhe për i Kroacisë. Ajo nuk është ikje, sa drejtë. Që ma e njërë sena. Njerëzit kanë të drejtë milëshu vendin e vetë, kur dojnë edhe qysh dojnë. A da po shkojnë Zelan 3, në Australi, në Kanadë. Po, dhe po, është qështje të tyne. Sepse është në kërkim tjetës më të mirë, më të rehatshme. Po, edhe ajo nuk është ikje, e asë nuk është veprim politik. Daljen e njerëzve si kategori politike, edhe si... Edhe ekonomik, veç pregjem ekonomik. Edhe mandej po e përdorim si valut e përplasjes ndër partijake. Jo po ikin njerëzit prej qeverisjes tonë dhe jo po ikin njerëzit prej qeverisjes ti. Njerëzit të lëshojnë vendin është e drejtë të tyne, këthehen në vend është e drejtë të tyne, nuk është mirë me e ngarku
emisionin me qëtë, sa i përket zedhjeve, që si vjetë pa tjetër do të mbojnë. Nuk isha me thonë. Po, kur kanë më mbojtë? Një janar, viti të arshëm? Shkurti është pika... Shkurti të arshëm. Shumë ma komode. Edhe o ma normale. Unë mendoj që me gjithat shkon dhe rinë fund i mandati dhe këtë vit mund të jetë vit i zhurmës politike i zgje i sidomos 6 mujori i dytë i një fushatë të zgjatë për elektorale. Politika gjithë zhurmës, ta. Po, mirë po zgjedje nuk presë që të ketë para shkurtit. Nuk po mujtë. Kjo pikë pamja ime. Adin, po është e folje me pengesa kjo, fol pengesë, e s'po mujtë, e kështu që ndështë ta nas. Ju falendoj shumë se keni qenë sonte në presenë gjithë dhe shikues të rrëm, ne bashkë shihemi nesër rrëm, mirëpafshim. Dëshirat nuk jetësohen vetë, ju duhet i bëni.